U thirë të përfatsoj Kosovën si presidente saj, për herë të parë në nivel liderësh. Edhe ftesin për konferencin e palve COP 28, që mbaat në Emiratet e Bashkura Arabe, shefja shtetit Vjosa Osmani e pranoj të shtunën në mënyrë fizike. Konferenca e regullt vjetore që ka në fokus në ndryshimet klimatike po shijet pozitive për vendin. është një konferencë ndërkomtare e cila është si, uh, si derivata po si pasoj e marrëveshjes së Parisit, ku Kosova edhe pse nuk është nënshkruese, është zotuar se do të përmbush të gjitha ato kriteret që atë kërkohen. Nga takimi që do të mbahet ka fundi nëntorit do të diskutohen problemet e sfidat mjedisore prej ku vendi yn pret edhe përfitime financiare. Ratifikimin e politikave dhe legislacionit të duhur që të jemi pjesë e, e këti trendi, dhe uh, shpresojmë se këtë vetë me pismion e uh, zonën Sosmoni do të kemi qasën e fondët ndërkomtare të cilat janë uh, për këtë qështje. Forumet e tila në nivel vendësh janë të domozdoshme si pas ambientalistëve. Këjtë bëtë, në cikë në stinurë ka ndryshuë, ka vërshime, ka stuhi, ka tërnado, të, të thatsira, zjarë, këjtë kjo ka shkaktuë aktivitetin njërzërë. Kjo është hera e tre që Kosova mërë pjesë në COP konferencë më 2021 u përfatsua virtualisht e një vit më vonë mërën pjesë Ministri Liburn Aliu e deputetja Fitore Pacolli.